për te shkollimi ka qenë diçka e shejtë. Në atë kohë, dishi që koha ishte një propagandë sërbe, anti-shqiptare, që mi qu fëmi në shkollë, bëhen shkije. Aj me shemën e vetë të parin që i mu në shkollë. Kishte qef dikush pej neve me kry akademi ushtarake. Se thëj ke shpesh babo, herë do kur do kemi lësu me shkallë. Kur nuk dihet, luftin o dheqë oficiri shkollumë. Pra ndej do të gjithë qysh më shkolluën. Dhe vllahun e dytë pas me Ilazi, kur e kry shkollë teknike, insistoj gjithë qysh më shkolluën në akademi ushtarake. Edhe Ilazi atër pranoj këshillën të babës, edhe shkoj nish, mu regjistru në akademi ushtarake teknike Zagreb. I qoj dokumentat, e thirën në intervista, aj i plosiket gjitha kushtet, edhe fizike, edhe mendore, edhe me si nëzons, mirë po fillun të la me pytët se kush jena, tek jem, qka jem, qfar familje. Il shumë kosin edhe udbën, në katon, në kojshi, në mahal, të në andë, e dihet na si familje, a ishte burgosi politik, vllai thina ishte balikadet shpina luftar me push në krah, me qetat e shefqet kapetanit, Drenicës, me push krah kundra komunizmit, agja e tina një po shkatum, një vram në luft për pashtisës, tjetëri burgosën, edhe nuk pranun kërë qysh me shku kë